Lindjen e kam pasur me operim për hir të anatomisë së dy gocave. Fillimisht ato ishin të dyja, domethënë një anatomi perfekte për lindje, dhe në momentin e fundit Mara vendosi, Fraja vendosi që të rrotullohej. Praj, ta nuk po dal, po vendos për jo, kështu që u detyruam të bëjmë një cezariane. Dhe duke qenë se plaga e operimit pas cezarianës zgjat më shumë se sa një lindje natyrale, ishte 10 ditë kisha të detyrueshme regjimin e shtratit, por pas 2 javësh pastaj kam shkuar në klinik. Është sakrifici shumë e madhe. Po tani si e ndan kohën? Po, mund është të përballosh dhe punën edhe dy bebet? Është faktikisht një sfidë shumë e bukur për ne, sepse ne nuk duam të ndajemi fare nga bebat. Kjo është problemi. Por bashorti bën home office, edhe unë kam shkurtuar, kam të punësuar, të më thënë që ma marin një pjesë të detyrave në klinik, dhe e kam shkurtuar dhe orarin, të paktën për këtë 6 mujorshin e parë. Kemi edhe mbështetje nga familia gjermane dhe shqiptare, kështu që jemi deri diku të Përse për këtë dohet të pyesja, si është pritur lajmi tek familia gjermane, po mbi gjithat familia e Shqipërisë, sepse ne kemi një lloj mënyre pak më ndryshe të pritjes lajmit, apo jo? Pa tjetër, babi kuptohet jo vetëm të qarat, por tha tani le të vdes. Kjo ishte shtrek, kjo është prej. Kurse prindrit e gacit, pa tjetër dhe ata do më thënë, i shprehen, po thjesht me lot, jo me shpreje fataliste gëzimi. Po mirë, ne jemi me zdetar. Aurora, bonusin e bebeve ke marrë? Fjetin e doktorit nuk e kuptova dhe një herë? Bonusin e bebeve ke marrë? Bonusin e bebeve që jep qeveria për bebet. Qeveria, ok, me të fa, po, se edhe familia gëtësit ka si tradit që je pënusës bonus. Ok, në regull, në regull. Ok, po, po të projeve dhe qeverisë në i kredi.